Puka, ndonë se një zonë malore, ruen një tradit të mirë në kultivimin e frutikulturës. Ka mja thërmer të apasionuar pas pemdhe frutore që me punë e shërbimet cilësore kanë arritur të marrin prodhimet e larta. Njëri nga me të njohurit është fërmeri Musa Gania, i cili një tokë kodrinore inproduktive prej afrë një hektar që ndodhet afrë qytetit tek ish sektori u fiqinës e nërmari zbujësore me shumë pun e mund e sistemoj dhe mboli 500 rej pëm frutore të lojeve qërshi, mol, dardh, kumbull, ftua, man, ar dhe vresht. Këtë pëmtari e kam kriju vetë me pun, me djerës, me shumë djerës, me shumë moni edhe gropat vetëm për të rikujtu e për sjellë vëmendjen e të rishikuesve, gropat i kam hap me varre, me pyka hekuri dhe me qeski. Shkalla vështirësisë ka qenë jashtëzakonisht e madhe, por pasioni, dëshira dhe vullneti hekurt për punë dhe për dhënë në qytetin e Pukës shembullin dhe modelin e punës dhe të një njeriu që kërkon të punojë dhe të realizojë me mund dhe me djerës shumë madhe atë që ndron ai në jetën e tij. Ndonë se një pëmtore e re u fut shumë shpejt në prodhim duke të i kaluar gjithë pritshmëritë. Këtë vit, prodhimi qërshis e shumë i mbar aq sa me zorë e mbajnë degët. Si vjet prodhimi parashitit i marë, në qërshi parashitit marim rreth 20 kuintal, në kumla prodhimin e kena të mirë, në dardha të mirë, në ftej kena prodhim të mirë, arra kena mirë dhe rushi, ka enë i thujmë në me këshu dialekt popullor, edhe parashikot që të marim një prodhim të mirë. Prodhimi duket i mbar e premtues edhe në pemet e tjera frutore si mol, dardh, kumbull e ar. Si prodhimi qërshis, ashtu dhe i frutave të tjera të kësaj ferme të vogël, përdoret kryesisht për tregun dhe nevojat e konsumatorve të qytetit të Pukës. Me dëshirën, pasionin, vullnetin për punë dhe rezultatet e arritura, Musa Gania është shembulli e modeli më i mirë i fermerit pukjan që kultivon frutikulturë.